Sot po shënohet 20 vjetori i masakrës së burgut të Dubravës, në cilën në mënyrë barbare u masakruan mbi 120 persona nga forcat paralimitare serbe. Tu pranë vetes kam njërën për të mbijetuarve të kësaj masakre, zotri Uk Thaçi nga qyteti i Suarikës. Zotri Thaçi, a mund të na tregoni në pika të shkurtra për jetimin e juaj gjatë kësaj masakre? Po, si kam e përjetu, përjetuat një të merë, se kjo ka qenë një skenari përgatitur nga shteti sërbë. Jo vishë paramilitar, po nga kreu i shtetit sërb, aty kanë organizu këtë masakër, aty kanë marë pjesë ushtarë, paramilitarë, vetë stafi i burgut Dubravës, kështu që ka qenë një të merë që nuk mund të imaginash, nuk mund asë me pa. Përgaditja e këti të meri, që stash është bo nga shteti, aty njerë kanë qenë të vendosën Burgosnit, i kanë largu, kanë shtin paramilitarë të mrena. Kur ka fillu bombardimi, i kanë largu në ushtarë të paramilitarë të vetë dhe në kanë lidhë për gjitha burgjë mrena, se edhe me bo një skenar që me shtin gratë sknatën, edhe ajo ka ndodhë. Aty në kemi qenë mishë për top, e kanë realizu ato, kemi qenë dikun 950 Burgosun, si mas kuzhinjerve që kanë bërë racionet. Prej tyne, pe 950-ve, gjatë këtyne ditve janë vëra, si që kemi të evidentum, 120 persona i kemi të evidentum. Pe tyne, dikun bi 350 janë plagos. Tjerë tash, qëfar plagë kanë marë pësi që i ka ato, mos të flasim, është një përshkrim që si cëllë i kure she ka qenë e të mershme. Gjatë tonë ku sa kemi qenë në burg, pa u liru, kërkush nuk ka mujtë mos e she anër e t'i përjetoj këto skenarët këqia. Po kur janë largu këto, në momentin kur kemi shku e kemi pa venin që tash është qetë, atëherë janë largu ato streset e andrav natën. Këtu, kjo masakër ka fillu me rastin e lirimi të këshin hotit, është një prapavi i skenari përgaditun, edhe ka vazhduhe me non majt maj fillon kurthi që i bëhet NATO-s, NATO ja bjen kurthën e skenareve sërbe, edhe e fillon bombardin. Këta të një e realizojnë me granata dore, me zolla, krejt. Po krejt kjo, mos më vanu, shka pse shënohet sot dita ma madhe, prej 9 majtë, kur ka fillu atërimi edhe bombardimi NATO-s, e dejme 22, këta 22 e kanë bëha të merin kërësor, ku na kanë rënit, edhe janë bëha skelet mra pa rëthojave, me gjujt, me granata dore, me zolla krejt. Këta e dëshmon vetë komandanti policis 5, në gjukat para Milošovićit në Hagë. Kështu që aty janë vra ma shumë njerës, edhe sot shenohet edhe si ditët burgosën në politik, edhe do të thot nesër është përvjetori, nesër vëjmë dhe gurin themeltar të një kompleksi memorial në Dubrav, është një dit, edhe pse e keqe, po e shenojme kemi organizu si madhështore. A zotri tha që ju kini ngrit zonin tuj për këtë masakre dhe përmes një libri ku kini dokumentu fakte dhe historit ndryshme nga të mbijetuarit. Cilë është mesazh juj për institucionet e vendit? Po na dhe pse kemi bo kallëzim penal, në prokurorinë e qarkut në pej, asgjë s'ka lëviz. Jemi intervistu prej e uleksit, momentin kërë u botu libri, asgjë s'ka lëviz. Tash institutit për hulumtimin e krimë kam lehtë dhona prej neve, me këtë pun tash do të më organizu mi bona kalzimet penale, në të palohën aty në tjenë, edhe pse nësë mujë mizona për serviset. Gjitha ta realizator të këti skenari, sot janë të privilegjume të avancum në për Serbi. Gjithë kur jemi këthy në për burgjën në Serbi, të gjithë kanë pas grada matë larta se që i kanë pas në burgun e Dubravës. Mesajji për institucionet? Mesajji institucionet të punojnë, të themelojnë gjykata, të i krymë në punën tonë. Nëse mujmë me hynë Interpol, atëherë mujmë me indjekë, po pa u bo kalzimet, pa u bo gjykimet, ata nuk mund të ndiqen, po te e pak ta bile kalzimet me u bo. Të taj që falem derit shumë.